Përshëndetje të gjithëve, live nga studia Sport News, mirë se vini edhe sot në takimin tonë të radhës. Laçi likuidon Partizanin duke siguruar një bilet për në fazën gjysmëfinale të Kupës së Shqipërisë. Gjithçka u vendos nga goditjet e penalltive, pasi koha e rregullt ajo e shtesës u mbylli në barazim pa gola. Alen Sherri, portieri i Bardezimeve, ishte protagonisti kryesor duke pritur 2-11 metrësha, ndërsa në fund ishte mentor Mazreka, ja ishi i dhuroi kurbinazve një bilet për mëtej. Si ekspert të Kupës së Shqipërisë, Laçi nuk zhgënjen askëherë. Likuidon rivalin e tij më të madh Partizanin duke siguruar një bilet për në fazën gjysmëfinale. Në kurbin të gjithë po përjetojnë një ëndër të madhe. Ky është një sezon fantastik, ku me merit udhëheqin edhe kampionatin. Bardezinë mbeten një maks për kryeqytetasit, jo vetëm që nuk i kanë poshtur asnjëherë këtë sezon, por tashmë likuidojnë edhe nga Kupa. Ashtu siç pritej, kjo ishte një sfide luftuar për çdo top, e bukur për t'u parë për më tepër që në fush, rikthej dhe i munguari i madh, Kirjan Nwabueze. Sulmuesi trembi jo pak teksa në fillimin e ndeshjes u rrëzua për tokë duke sjell panik. Për fat të mirë gjithçka kaloi shpejt dhe Nwabueze u rikthye në fush. Gjatë pjesës së parë nuk munguan as episodet e dyshimta, si në minutën e 31, ku Çinari reklamoi një penalti për faul në zonë. Të dy ekipet krijuan raste për shënim, ndërsa me kalimin e minutave situata u tensionua në disa momente, ajsa solli edhe përplasje me stafeve drejtuese. Në fund rezultati mbeti i pandryshuar, duke bërë që kjo përballje në çerekfinalet e Kupës së Shqipërisë të kalojë në shtesë. As koha shtesë nuk solli ndryshim në rezultat, por në limite, në minutën e 118 ishin kurbinasit që reklamuan një 11 metrësh, por nuk ishte i këtij mendimi gjyqtari Kriden Smeta, që vendosi fatin e këtij takimi nga pika e bardhë e penaltisë. Të gjithë prisnin që Alban Hoxha të bënte heroin, por diçka të tillë bëri Alen Sherri duke pritur 2-11 metrësh, Jurgen Bardhit dhe Tedi Carës. Goditja ti, pret Sherri. Nisë Cara, Sherri. Në fund, për ironit fatit, ishte mentor Mazrekaj, ish lojtari famshëm i Partizanit, që u treguaj sakt në ekzekutimin e penaltis, duke i dhuruar Laçit një bilet për në fazën gjysmëfinale. Shkon e tëra me Alen Sherrin. Çfarë momenti ka kaluar? Gjithçka e lehtë për Skënderbeun.